Festa e Kurban Bajramet. Është fest që sjell paqe në për familje, lumturi dhe bagati, si festa e dytë më e madhe në botën islame. Sigurisht që pritet me shumë dashuri të madhe nga muslimanët në çdo cep të tokës. Për kësaj here, shkaku i situatës e tanishme, Bashkësia Islame e Kosovës ka marrë disa vendime lidhur me Kurban Bajramin. Pika informimit ka për qëllim të sjellë lajme nga vendi dhe bota. Subscribe për më shumë video të tilla. Bashkësia Islame e Kosovës po ashtu ka njoftuar se për hir të ruajtjes së shëndetit, që në këtë rast është parasor të mos ketë vizita të njëri tjetri ditëve të Kurban Bajramit. Njoftimi i plot. Me rastin e festës së Kurban Bajramit, e cila do të jetë këtë të premte, me datë 31/2020, duke marrë parasysh gjendjen pandemike në të cilën gjendemi, si dhe në kuadër të marrjes së masave preventive për mos përshkëllazim të mëtutejshëm të situatës, me ftiu Tërnava në bazë të kompetencave të tij, sipas nenit 47.1 të Kushtetutës së Bashkisë Islame të Republikës të Kosovës, merr këtë vendim. Nuk do të falet namazi i sabat në xhami në ditën e Kurban Bajramit. Falja e namazit të Kurban Bajramit do të bëhet në orën 6:03. Gjemati do të prezantojnë në xhami 10 minuta para faljes së namazit të Kurban Bajramit. Ligjërata, hutbeja e Kurban Bajramit nuk duhet të zgjasë më tepër se 10 minuta, ndërsa hutbeja e ditës së xhuma nuk duhet të zgjasë më tepër se 5 minuta. Persona zyrtar të Bashkësisë Islame të Kosovës dhe gjemati i xhamive të përmbahen me përpikëmëri rekomandimeve të Bashkësisë Islame të Kosovës për mbrojtje nga përhapja e virusit. Dezinfektimi i duarve, bartja e maskës, mbajtja e distancës fizike brenda dhe jashtë xhamis, kufizimi i numrit të besimtarve në xhami në 50 persona ose më pak, varësisht prej hapësirës së xhamis, mos frytëzimi i tualetve, abdeshanëve dhe banjeve të përbashkëta në oborët e xhamive, gjemati të marrin se ishte me vete, jo, do mos të shmëresht, të mos prezentojnë në xhami personat e moshave mbi 65 vjeçare dhe ata nën moshat 16 vjeçare, si dhe personat me sëmundje kronike, ata që kanë simptomat të virusit dhe çdo kush tjetër që dyshon se mund të infektohet nga prezenca në xhami. Mos shtrëngimi i duarve me njëri tjetrin me rastin e përshëndetjes dhe të urimit të bajramit. Mos krijimi i turmave të njerëzve dhe shpërndarja e menjëhershme e xhamatit pas hutbës së bajramit. Mos organizimi i pritjes për nder të festës së bajramit në selinë e Bashkisë Islame të Kosovës e as në selitë e këshillave lokal. Për hir të ruajtjes së shëndetit, që në këtë rast është parasor, të mos ketë vizitat e njëri tjetri ditëve të Kurban Bajramit.